Tritur banesës shpëtim drecës në zonën e mamurësit Kurbinit, ndërsa ka detaje të reja në lidhje me këtë person, i cili mësohet të jetë edhe vëllai i ish gjyqtarit të krimeve të rënda Bip Ndreca. Por për më shumë informacione, lidhem në këtë moment me kolegun dhe korespondentin ton Elvis Sila nga Lezhë. Elvis, të përshëndes, i referohemi pak zhvillimeve më të reja të ngjarjes së mbrëmshme. Përshëndetje, Migena, shpëtim Ndreca, biznesmeni që vendos një sasi lëndë të platës në ambjentet e shtëpisë të tij në Mamurës, rezulton të jetë vëllai ish gjyqtarit të krimeve të rënda Bip Ndreca. Që prej muajit shkurt të këtij viti, Bip Ndreca është larguar nga sistemi i drejtësisë pasi vettingu vendosi shkarkimin e tij, ndërkohë që deri në këtë fazë të hetimit, policia është duke kryer verifikime në dy pista, atë të biznesit dhe pistën tjetër të kërcënimeve që mund të vinë për shkak të punës që ka patur vëllai i tij Bip Ndreca, por nuk parashtrohet mundësia që vetë personin e fjalë, biznesmeni Ndreca, mund ketë patur edhe ndonjë konflikt gjatë kohëve të fundit që ka po verifikohet nga ana e grupit hetimor që është ngritur në lidhje me këtë ngjarje. Duhet të kujtojmë këtu që banesa e shpëtim Ndrecës u sulmua me lëndë plasëse, mbrëmjen e kaluar, por fatmirësisht ka shpërthimi nuk pati personat të lënduar, por vetëm dëme materiale. Deri në këto momente që ne flasim, ende nuk kemi asnjë person të dyshuar apo të ndaluar në lidhje me këtë ngjarje. Ndërkohë Elvis, referuar pak edhe vëllait të tij Bip Ndreca, ti the ish gjyqtari i krimeve të rënda. Kur është larguar nga detyra dhe pse njihet ndryshe edhe Bip Ndreca? Për të hedhur ndoshta edhe dritë mbi këtë personazh, mbase mund të jetë kjo një pistë hetimit ku mund të referohet edhe grupi hetimor në lidhje me ngjarjen. Në fakt pista kryesore e hetimit është përqendruar tek veprimtaria e vëllait të tij Bip Ndreca, ku siç e thash edhe pak më parë ai është e larguar nga sistemi i drejtësisë në shkurt të vitit 2021, por ata që nuk arriti ta kaloi vettingun. Nga ana tjetër, shpëtim Ndreca rezulton të jetë një biznesmen në zonën e Mamurasit, ka një fabrikë mielli dhe një biznes tjetër agrobujqësor, por që gjithsesi hetimet pra janë përqendruar në dy pista, tek biznesi, por edhe tek pozicioni që ka patur vëllai i tij deri në shkurt të vitit 2021, pasi duhet theksuar se Bip Ndreca ka qenë gjyqtar në disa gjykata, por edhe tek krimet e rënda dhe normalisht që ka gjykuar një sër çështjesh. Sipas informacioneve zyrtare që mund të ketë edhe policia, a është kërcënuar më herët ky biznesmen apo është hera e parë që ndodh kjo? Pasi nga ajo çfarë ne kemi arritur të mësojmë deri më tani, nuk ka pasur kërcënime të tjera, pra raste të tjera kërcënimi ndaj këtij biznesmeni dhe kjo është hera e parë që ndodh një ngjarje e tillë dhe një kërcënim i kësaj natyre në lëndë të plasës. Lidhur me sasinë e tritorit, por gjithashtu dhe me dëmet që janë shkaktuar banesës, çfarë mund të themi, nuk është kërcënuar. Ndërkohë, jeta e atyre që mund të ndodheshin në banesë në ato momente? Normalisht që brenda banesës ka patur persona, fatmirësisht shpërthimi nuk ka qenë i fuqishëm, pasi sasia e tritorit ka qenë e vogël, mund ta themi, ka shkaktuar vetëm dëme materiale në ambientet e jashtme të banesës shtelatit. Në fjalë, ndërkohë që ende nuk është përcaktuar sasia vëlloj i lëndës së plasës që ka shpërthyer në oborrin e banesës së shtetasit shpëtim Ndreca. Mirë Elvis, faleminderit shumë për informacionin e detajuar që përsollën në këtë moment drejt për së drejti në Studio Live.